Ja nisem prej, ma Zezus, okej, okay. Jo skozi. E, rudina sonte e ka shoqëru edhe vajza, Victoria, Akulloria. Që se kemi këtu heq? Këtu është po e pëngon pak djeli edhe po. Do me pa kukle, ta që se kemi. Nuk i dërshmë. Ra, që po në arin që? Edhe kemi Mark Froko, bashortin, ish deputat, sot biznismen, një njëri shumë pozitiv. Mirë se na erdhe Mark. Faim diri që nga soli Rudinën këto, se ma mërë mendje që kjo s'ka vëzit. Kjo ka najtë si bos. Pa tjetër, pa shofer për i da. Pa shofer për i pa. Super. Po me intereson, që është me jetu me Rudinën? Sepse njerëzit ndryshojnë ekran, ndryshojnë shoqëri, ndryshojnë edhe në shpi. A këto ti legend. Legend. Është adrenalin, adrenalin. Është adrenalin. Është shumë bukur. Si çdo çift, kemi edhe ne ato tonat, por në përgjithësi është bukur. Jetojmë... A largosh apo? Rri aty përballë, luftoj fort. Po në fund humb. Fund humb. Po si kanë thënë, ja bëhet në shtëpi. Kështu që edhe unë me shokët. Me shokët, okay. Rudin, çysh është Marko? Tashi me thënë drejtën, me që mu dha rasti ta falenderoj Markun se është hera parë që merr pjesë në intervistë, edhe këtë e bën për arsye vetëm për të mbështetë mua edhe për hatër tem, si thonë. Okay. Sepse neve ana në televizionet shqiptare na kanë kërku shumë që dalim bashk, po këtë e ke ekskluzive. Ekskluzive. Nuk kemi dash të paraqitemi në televizion. Wow, falenderoj shumë. Ju kërkoj ndjesë për këtë se frym pak herë. Me jetu me Markun është... ndihesh ta mam zonjë. Zonjë shpije, ndihesh nanë, ndihesh edhe seksi. Se kur rrotullohesh në për shpi, Marku është i kujdesshëm që me të bëmë me kuptu që e ka menjen të ti. I pajnë. Kjo, adi me bu komplimente. E mashtroj. Adi kjo bu komplimente? Kjo bën shumë komplimente. Bën shumë komplimente, shumë është e bukur kjo. Po, unë bëj gjithë kohë. Në fundin të është edhe aktore. Po. Por kam bindje që i bën me zemër. Okay. Rudina, me qenë se i është shumë angazhume, e të sare të trasin projekte, ma mërë mendje që nuk je për atyre që priton, sepse kom po që e ti për angazhume. Të rjetët sociale kam bo që sot të njihemi me dikë virtualisht pa e taku as njëherë. Portalet, Instagrami, tituj, thashtetheme, e tjere tjere. Shemë, nëse kom taku as njëherë Rudinën, po kur e takova në Tiranë, thash, është mëre kjo që e thirë qikën, Victoria, Akulloria. E ta shumë më intereson prej nga kjo nërë.